Shëndetë nderuar miq, sërish u kthyem pas shortit të gjysmëfinaleve kemi Rudin dhe Lidencion në një Bayern Liverpool. Bayern është ekipi që ka zgjedhur Lidencion ndërsa Rudi Liverpoolin. Fillon kështu në Allianz Stadium. Kjo ndeshje gjysmëfinale best of 3 si të tjerat me Muasht dhe Marsidi sërish. Më mbrëma dua dhe t'ju kujtoj që jemi live në kanalet Oversport. Dhe dua t'ju them dhe t'ju përmend çmimet që kam fituar si fillim 4 gjysmë finalistët që janë bërë pjesë e ekipit Oversport eSports dhe gjithashtu pjesëmarrësit edhe fituesit do të pajisen me abonime falas nga Oversport dhe 4 gjysmë finalistët që tashmë i njohim janë Rudi, Lidencio, Rej dhe Peter. Do të pajisen me kupon edhe çmime speciali nga Alba Game. Shikoj mjaft mirë tek Xhota, Chamberlain, Salah kërkon të futet, ka mbylljen e Davis, lojtar i Bayernit tani. Sa që ka topin, Sané e merr, fiton me force, e humbet sërish. Topi takon Rudi tani. Sërish Rudi, pozicioni është i pa rregullt. Ishte një gol i shënuar nga Diego Jota. Të ndërprerë edhe një për sa i përket Alba Gain, i cili mundson gjithashtu dhe çmime fantastike për fituesit duke variuar nga 500 euro kupon 70 euro për 4 gjysmë finalistët dhe një vit abonim Oversport. Alba Gain siguron klientët eksperiencën më të mirë pranë dyqaneve, karakterizuar nga një ambient të ngrohtë me një staf miqësor dhe profesional i gatshëm për t'ju përgjigjur të gjitha kërkesave tuaja. Çfarë goditje shtylla? Gjithashtu mundëson dhe transport brenda 48 orëve brenda gjithë Shqipërisë. Falenderojm Alba Game për këtë partneritet. Topin për tek Davis tani. Goretzka. Është rastin më të mirë Rudi me atë goditje shtyllë. Në gjithë atë loja vion Sar Kimish. Gnabry pasat shumëta mes bavarezve të Lidencios, e cili ka esur shumë në këtë kompeticion, Fabinho, Mane, Firmino, kanë shqetësimin e Liverpoolit tani bavareze që nuk e lëshojnë topin. Lewandowski, Goretzka, Müller. Sërish të kërkon Goretzkën dhe ndalohet nga Fabinho i top. Nisë lojën tashmë Liverpooli. Kanë zgjedhur me gjithë, kanë zgjedhur ditën. Goditja! Pret! Manuel Neuer. Nuk mund të bënte më mirë ekipi Liverpooli me atë lloj goditje. Ishte çdo gjë shumë mirë kalibruar, por Neuer ndonjëherë bën çuditërat. Gjithmonë bën çuditërat. Megjithatë Salah kërkon të futet, ka shqetësimin e Hernandez. Salah, Mane tani është i lirë. Mane goditja 0-1. Shënon Rudi me anë të Mane. Të goditje shumë të fortë, të pakapshme për portierin Neuer. Tani topi i takon në Bayernit. Është Rudi 1, Lidencio 0. Duket pretendent kryesor për të fituar çmimin e madh Rudi, duke parë dhe performancën e lërave të kaluara me disa fitore bindshme. Gnabry, një top për tek Lewandowski, i cili humbet. Megjithatë, duhet kujtoj që rruga e Lidencios ka qenë surprizuese deri tani, ka nisur më çvrull sa lojtarët e tjerë, por ka arritur të fitojë sipas mënyrës së tij me qetësi. Megjithatë, Jota. Oxlade Chamberlain. Tani aty Sané. Topi sërish për tek Sané. Ka kraun e majt, nuk ka mbështetjen e duhur. Ka vetëm lojtarët e Liverpoolit që pengojnë. Kimish.
tek Goretzka mbyll mbrojtësi i Liverpoolit. Tashmë Jota jemi drejt përfundimit të pjesës parë. Mbyllet këtu në shifrat 0-1 në favor të Rudit që ka ekipin e Liverpoolit, ndërsa Bayern 0 është Lidencio. Nisë qëtë kjo pjesë e dytë me një zëvëndësim në radhët e Bayern. Koman futet për Müller, besoj do të bëjë një ndim rrëth sulmit Lidencio me këtë lëvizje. E do themi me ndim personal, me ndoj se Müller, me sa kemi parë Bayern në gjithë kondicionin e sotëm, nuk është se ka dhënë ndonjë gjë shumë produktive për ekipin e Bayernit, krahasim me lojtarët e tjerë. Me gjitha të, Chamberlain, Mane, Jota, goditja Jota, super gol, me të majtën, Diego Jota, shënon një super gol tjetër, pak a shumë të njëtin ritëm si gol i parë, është 0-2 tani, dhe hedh një këmbë drejt fitores. Në shumë bukur Rudi, na tregon në vazhdimisht që është dominant në ndeshjet e ti. Pa tjetër që po, dominon, por dhe shënon, është cinik. Mane, ka shqecimin u Pamekanos. Mane, pason mjaft mirë Jota, goditja 3-0. Si një rufe e majta Diego Jotës, nuk i le as një shpres Manuel Neuer, ndonë se një nga portierët më të mirë në botë. Edhe njërë tjetër, Rudi na tregon që është jaft të fitoj lërat në mënyrë më të pastër të mundshme në këtë lloj sigurie. Salah, goditja! Çfarë goli që ky? 0-4. Bravo, Rudi. Mo, Salah, një super goditje. Komplimentat shkojnë për Rudin këtë goditje. Kërë bëndë një offside trap, për nuk i delgjë se si e dërzon vetë topin në Lidencio, cili vjet në vështirësi. Është 4 gola diferencë, për pak e vështirë, gjëse si që tha dhe kolegu im në mikrofon, se cili nga konkurente që ka rritë në gjithë finali ka marë një kupon, një çmim të vetin. Për 70 euro. Dhe sigurisht duhet ngellet i knaqur kushdo që mori pjesë dhe arriti rrugtimin deri këtu. Jota, tori 2 golave, Salah, pashtu. Mane, dhe ka një pozicion pa regull. Minuta 70 luhet. Davis, një Bayern pa shpresë, nuk duket me një strategji caktuar. Kimish, Goretzka. Koman. Kimish. Nabri, kërkon të rezikoj portën, por nuk përshkon deri atje. Koman, me Lewandowski. Dhe në dërprejt aty. Luhet minuta 75. Alexander Arnold. Chamberlain për tek Salah, mjaftë mirë, por këti që kërkoj të bënte me Momo Salah. Lidencio duhet kërësisht i pashpresë këtë ndeshje, shpresojmë që të rikuperohet në ndeshjet e ardhshme, të tregoj dhe i aftësit e veta, por në këtë ndeshje duhet qartë inferioritet. Nuk mund të bëja zgjë. Mane, Jota, për triplet, Jota, goditja, Salah tani, pret, Manuel Neuer. Minuta të shkojnë drejt fundit e me gjitha të është akoma Liverpooli për para. Tenton të thelloj akoma më shumë rezultati, me gjithse 4-0 nuk jam pak. Si duke të ka pranuar këtë fakt Lidencio. Pak të mbër të ndeshë.
kanë ndërhyrë aty në topi gjatë që kërkon në lojtarin e Bayernit, mbyllet shumë shpejt nga mbrojtja angleze, Jota tani nuk e gjen mikun e tij të skuadrës. Kimish. Gnabry. Gjithmonë ai numër 7 Gnabry. Ekzagjerov, mbajtjen e topit, tani topi I takon në Liverpoolit me Jotën që nis për tek Salah, rrësh kët Gabi Misht. Ka një ritar në zonë, futet Neuer dhe mesëse mbyllet me kaq 0 me 4 për Rudin. Gati të filloj Përshëndetje të nderuar miq, sërish jemi kthyer në ndeshjen e dytë mes Rudit dhe Lidencios. Ndeshja e parë u mbyll në shifrat 4-0 për Rudin, tani është pjesa e dytë, tani është Lidencio me ekipin e Cityt, ndërsa Liverpooli është sërish Rudi. Rudi me mua është po ashtu sërish dhe Marsidi në bashkëkomentim. Mirëmbrëma miq të Oversport. Dhe të Albanian Esports Association dhe ju që I doni lojrat elektronike dhe kompeticionet e tila në FIFA dhe në lojrat e tila me dëshirën e mirë për të bërë një federat sa më profesionale duke arrir standardet europiane. Shkëm kjo futje në zonë Diego Jota. Diego Jota I del pak topi me fat e largon në mbrojtja Manchester City-t. Topi gjatë aty për tek Jesus. Grealish kërkon topin e Jesus, por nuk e gjen. Diego Jota është një armë tani e Rudit, por edhe shumë lojtarëve që përdorin Liverpoolin. Cancelo, Sterling. Rodri tani në mesin e fushës ka shqetësimin e Chamberlain dhe Fabinhas, por e largon topin për të Kyle Walker. Mahrez, Rodri. Në marrën në lojtarët e Liverpoolit topin. Diego Jota. Pret në krahun e djathtë Salah, por është Mané. Ruben Dias tani. Mahrez. Nga pon, aty e mërë sërish të topin ekipi Liverpool. Një fitore e Rudi, do qonë të direkt Rudi në finale. Jota, goditja, është në rjet. Diogo Jota. Është bërë një problem I vërtet tani për Lidencion. Diogo Jota. Ishte pashtu pjesmarës në çdo gol në ndeshjen që shkoi dhe në ndeshjet që ka luajtur Rudi deri tani. Në gjitha ndeshjet e këtij kompeticioni Rudi ka zhvilluar me ekipin e Liverpoolit, kujtojmë që në të 16-tat, në të 8-tat mundi Elion 4-1 dhe më pas me rezultatin 2-1 dhe më pas mundi Tonin me Bayernin me një rezultat të vështirë 3-2. Salah goditja jashtë. Po. Ndërsa tani e kemi përsëri Rudin me ekipin e Liverpoolit, këtë radhë përballë Lidencios, I cili gjithashtu ka zhvilluar disa ndeshje të mira në fazat e kaluara. Por duket shumë qartë që Rudi është akoma më I qartë në lojën e vet. Shumë më I sakt në aksionet që zhvillon dhe duket që loja është plotësisht në kontrollin e tij. Jota. Gabon, është sërish të Rudi në avantaj tani
është në finales me këtë rezultat, por le të shikojmë deri në fund, ka ende lojë minuta 33. Salah në krah, ka shqetësimin e një prej lojtarëve të City-t, Oxlade Chamberlain. De Bruyne nuk po del dot në lojë. Lidencia në base nuk ishte ideja Bayernit. Shtë thjesht të rudi që pa e bënd vështirë, si tani Jota sërisht. Jota të tonë goditin me këmbën e tij të preferuar. Goditin nga këndi tani. Blokohet ajo aty. Salah, goditja të majtës. Pret, Ederson. Firmino, një topi gabuar aty. E merë ekipi Manchester City-t, Sterling. Grealish, pasat shumë tanë mes fush City për të dalë të krijuar një aksion. Van Dijk. Chamberlain. Nisen tani lojtarët e Liverpoolit. Kanë një epërsi numerike vetëm për një farë momenti. Sepse mbushet zona City-t. Megjithatë topin e kanë sërisht ekipi Liverpooli që e humbet. De Bruyne pas vështirësi shumë ekipi City-t me evidencion. Që sërisht po kalon një sulm tani goditja Salah. Dhe nuk disa da herë që Rudi provon goditjet nga distanca me lojtarë si Salah apo Chamberlain. Mane, mbyllet këtu, nuk e ushtron dot këtë skem që kishte përgatitur Rudi, megjithëse është 1-0 rezultati për të tani. Ka dhe përqindjen e topit, ka dhe rastet e krijuara, po ashtu dhe më rëndësishme e golat që e çojnë drejt për drejt në finale. Laporte. Diaz, Walker. Mares të një këthen sërisht në qendrën e mes fushës. Diego Jota. Kërkon aty manen, por nuk e gjen. Ka topi në kramën e majtë një Manchester City. Kërkon dali, por blokohet nga Diego Jota i kudo gjendur. Del sërisht me Jesus. Kramën e majtë bosh, kërkon të futën qendrë, Jack Grealish. Sërish me pak fat, De Bruyne. Topi me thëmbë shumë bukur, Mahrez. Të ndonë të fusë në zonë, por pas sukses. Driblimet e Lidencës janë një nivelli shumë të lartë, por është edhe vendosja shumë e mirë dhe sakte e mbrojtjes e Liverpoolit nga ana e Rudit. Chamberlain të ndonë të fusë në zonë, në të kështë bërë dhe më mirë aty në atë pozicion që ishte. Jezus, blokohet nga Van Dijk, ishte lojtari i fundit, rrezikoi Rudi me atë ndërhyrje, po ishte shumë decizive. Van Dijk në top, në mes në fushës të pret Chamberlain, Jota, Mane, Liron, këmën e ti djath, ka një ndërhyrje asgjë për gjyqtarin. Erik Laporte, Ruben Diaz. E pastron zonën e ti, gjithësi e këthen sërisht Walker për të ka i për të rikriuar një sulm tjetër. Qoj ma do t'ja rri. Del me Sterling, kraun e majt. Sterling, kraun majt i ti. Sterling e exageron edhe Van Dijk nuk e falë, tani do të bënë disa lëvizje, mendoj nga ana Elidencios, që fut Foden, Silvën, Gündogan bën një zëvendësim all-in. Krosim del për t'i Alisson 1-2 fal o ditin nga këndi. He ishte në tokë lojtari City-t, mund t'a kështë shfrytëzuar mjaft mirë këtë Lidencio. Mane, Bosh, Mane, mban topin, Mane, goditja, exageron. Mbajtjen e topit, e kthen brapa, Pet Fabinho. Duhet pasur Thiago. Të qëndër. E zbe, këta aksion ishte shumë surpriz.
dalje Manes në atë lloj pozicioni, gjithsesi mendoj se nuk e ka pritur as vet Rudi, prandaj edhe në vlerësoj ashtu. Shota tani, Fabinho, sërish Mane, mjaft mirë del, por e largon shumë nga këmba e tij topin. Jesus. Thiago. Kon Mane, minutat shkojnë. Jota. Është Liverpool që po sulmon. Godia del të shojë lojë. Shkojmë. Mane, goditja! 0 me 2 minuta 79. Dhe siç duket po pret biletën e tij për finale. Rudi. Shikojmë reagimin e Lidencios. Gündogan. Mares tani. Tenton krosimin, bllokoi disa dy herë, bën disa lëvizje dhe e spastron aty. Është ndeshja e dytë e këtyre dy konkurrentëve, të dyja po fitohen, njëra patën zyrtarisht, u fitua nga Rudi. E tani, dhe kjo është Mane. O, dhe kjo goditje që kishte tjerë premisa, por nuk shkoj në 10 minuta, 87 po luhet. City 0, Liverpool 2. Për Rudin, i cili duhet ta mbyllë të këtë ndeshje dhe kështu bëri. Mane, goditja, 0-3. Hedh në kaut tani në minutën e fundit Lidencion, i cili nuk ka shënuar asnjë gol në portën e Rudit në të dyja ndeshjet, duke venitur shpresat e tij për finale. Gjithsesi, komplimente dhe Lidencios për këtë rrugtim, sepse dha ndeshje shumë të mira dhe erdhi deri këtu. 3-0, 7 gola në të dyja ndeshjet e Rudi, 0 Lidencio. Rudi finalist i parë. Tani për pak do të kalojmë edhe tek çifti tjetër gjysmëfinalist. I pari është Rudi, ne do të shikojmë pas pak. Fillon dhe gjysmëfinale e dytë mes Rey dhe Peter, përkatësisht City dhe Bayern. Në mua sërish të Marsili në komentim pas kësaj shkëputje. Mbrëma miqë të Oversport. Dallë Lohen, ja, pas një problem për të dy lojtarët. Për luet minuta e katërt. Janë të dy shumë lojtarë të fortë, lojtarë paka shumë të ngjashëm në stil loje. Davis, tek Müller, Lewandowski. Davis. Müller. Lewandowski goditja e fort, por në duart e portierit Ederson. Sërish topi tek Bayern është shumë sulmues Peter. Sané, Lewandowski, goditja! Pret me këmbë Ederson kësaj radhe, çon goditje nga këndi. Müller. Müller. Gnabry. Thomas Müller.
t'ju kujtoj edhe një herë se si Rea arriti deri këtu në këtë gjysmë finale. Tek 1-8 ai mundi mundi ekipin e Liverpoolit dhe gjithmonë ka mbajtur Manchester City një herë 3-0 dhe më pas 2-3. Më pas në çerek finale, Rei mundi Arielin një herë 1-0 dhe pastaj 4-1 ndërkohë që Piteri në çerek finale mundi Roin 0-1 dhe më pas 2-4. Si fillim me ekipin e Bayernit dhe pastaj me PSG-n. Të dyja lojtarë të kualiteteve të larta dhe kanë ardhur bindshëm në këtë gjysmë finale dhe kanë merituar sigurisht çmimin e dhuruar nga Alba Game, kuponin prej 70 eurosh. Villa ta i aksion një Müller aty, ta një topi i takon rejt në Manchester City, Rodri. Jesus, fut një top në Son. Sërisht ta i e ka top të një kramit i djallë. Pasat shumë të atë Cityt në afërsit zonës. Rodri, të ndonë të futet në zonë, blokohet ta i top. Nga lojtarë të e Bayern. Koman. Davis, Koman. Mjaft mirë, me pak fat aty, tek Lewandowski, cili ishtë në pozicion pa regull. E kishtë edhe mundësin e Koman për të futur në lojë, nuk e ka vënë re. Peter. Cancelo tek Gündogan. Foden. Foden në kraun e ti të majt, shikojmë Foden futet drejt zonës. Foden pasimi i gabuar. Müller. Kimish. Sané është pozicioni pa rregull, dukshëm. Një stopi me shpejtësi tashmërej në Manchester City, që janë në uniformat të bardha dhe Bayern me uniformat zeza. Shkem dhe të minutës 35. Pastron aty mbrojtja Gjermane. Për gjithësi topi është për City, jo për shumë gjatë. Sané. Goretzka. Lewandowski. Gnabry, Müller. Konta, ty shokun e ti të ekipit, Mahrez, por nuk e gjen, topi është i Bavarezve tani. Koman. Ka shumë pasa gabim, po shkojmë drejt minutës 43. Një topi gjatë, mjaft i mirë për Jesus, por ka shqetësimin e Hernandez, gjithsesi i fiton, kërkon ta fuzë në zonë, ka dhe një rastin, mjaft mirë Gündogan, është pasë, goditja! E rrezikshme. E fort një aksion shumë i mirë, ndër të paktit që po shihnim këto minuta, pasi ishte kryesisht një lojë me shumë gabime, nga të dy ekipe, duhet të themi, një asnjë aksion i konkluduar mirë. Koman, Gnabry, goditja! 0-1, shënon Gnabry Peter në frymën e fundit pjesës parë. E çon në dhomat e zhveshjes Manchester City në rejt në disavantaj për 0-1 në këtë gjysmëfinale, që ndeshje shumë të rëndësishme të kësaj faze. Do të kujtoj Marsit, një prej ansoreve të lojës, është ansoreve, gjyqtarëve ansore, është grua, kjo është edhe për shkak të barazis që po bëhet nga FIFA, edhe gjithashtu dhe impaktin e gruas në futboll. Promising move by Fire. And let's give credit to the defender.
Ndërsa unë duat ju kujtoj që vëndi I parë është përblet me një kupon 500 euro. I mundësuar nga Alba Game, kështu që të katër lojtarët e gjysmë finales sigurisht po japin maksimumin për të shkuar në finale dhe sigurisht për të rëmbyer çmimin e madh për 500 euro. Lewandowski, goditja është në rrjet 0-2, minuta 55, Robert Lewandowski shënon ekipi Peter. Një përgjigje e mirë edhe në këtë pjesë dytë mbas atij golit të parë. Është shumë mirë Peter në këtë rezultat. Tani takon në rejt që të përgjigjet, nëse nuk do që ta marrë loja për poshtë. De Bruyne, goditja qendrore. E godet nga largë, më së shumti Rey, pasi nuk lejon shumë hapësira Bayern I Peterit. 32-68 është për posedimi topit në favor të Bayernit. Gjithë statistikat në fakt po flasin në favor të Bayernit dhe rezultati po e thot këtë. Lewandowski sërisht, një triblim. Lewandowski tek Gnabry, goditja. Super koordinim, 0-3. Gnabry. Müller. Kimish. Upamecano, Gnabry. Sané. Gündogan duke pak I pashpresë me këto topat gjatë tani Rey e ka humbur pak të ruan siç duket e ka vënë komplet lojën në kontroll ekipi I Bayernit Peterit lojtari fort e ka treguar këtë deri këtu përpos fitoreve por dhe lojës bindse po ashtu dhe rezultateve të thella shkon për 7-1 Bayerni që është e vërtet ashtu është, por edhe City nuk gjelet pas, por jo këtë ndeshje të parë. Kyle Walker. De Bruyne. Mahrez, goditja traversa. Shpëton golin. Për 3-1, ngushtimin e diferencës. Sane, Lewandowski. Sërish Bayern I kërkuas dhe pse është në përsi. Foden. Top mjaft I mirë për tek Jesus. Pasimi duket është pozicioni. Është I rregullt, është I rregullt. Është I rregullt. Mahrez 3-1. Shikojmë a do të ketë kohë të përgjigjet të bëjmë rregullin. Të paktën ta çojmë një barazim re. Sane. Kimish. Sane. Koman. Goditja. Shumë, sipër, kishte qithë portë në dispozicion të dyja krahët, vendosit godasin mes dhe sipër shumë. Sterling, minutat po kalojnë. Rejti duhet të një gol për të tyrë tërsisht në ethet për barazim më pas. Müller. Qendra është poshtë, është Koman, I lirë, Koman. Largon me portierin dhe jashtë. Futet Grilish me një zëvendësim të shpejt në krah me Mahrez. Nuk u mbet kohë Rey për të hapur menun. Lewandowski Gnabry. Sheqet tani është po thuaj se e mbyllur loja nuk ka kohë. Dhe Rey kështu shënon fitoren e parë, një minutë shtesë sipas lojës. Sané largohet mjaft mirë, do të shënojë më gol tani. Në goditje nga këndi e fundit. Aksioni fundit. Hernandez largon mbrojtja angleze dhe 1-3 mbaron kjo ndeshje e parë. Do se e merituar fitore e pare
e Peterit. Vazhdon pjesa e dytë në Shpejtësi. Tashmë është ekipi i Real City tani që do të tentojë ta nisë nga fillimi këtë lojë. Dhe kështu ndodh. Shënon 1-0 Jesus. Është Real që nuk humbet shumë kohë. Është Peterit që i vjen si një befasi, shikojmë kthehet nga ana tjetër Koman. Ja, del Rej që ta shtang Peterin që në minutat e para. Ishte papritur kjo. Nabri, Koman, shohim a do tjetë dhe në presion, apo do t'a gjej që cine ti Peteri. Miller, mjaft mirë, Koman. Në të majt. Lëvis, është sërisht a i, Kingsley Koman. Pa, kishtë të mundësin të mundësin. Zon, i ullët. Tobi sërisht për Rejnë tani që ka kryuar një besim me disa sulme dhe këshu pëndodhë dhe blokon moment fundit Peter. Lewandowski për tek Koman, rezultati është 1-0 për Manchester City. Koman e vënon dhe fiton të goditje nga këndi. Shkojmë. Nabri luan me mbrojtësit. Müller. Thomas Müller. Kërkon ta çerdis dhe një fall në sulm. Jo, ishte pozicioni pa rregullt. Foden, kranë e majtë, dhe krosimi që nuk e gjenë do të Jesus që në fakt nuk është shtatë lartë, që ti përgjigjet gjithmonë atyre goditjeve me kokë. Lewandowski, një top mjafti mirë për tek Koman, futet për nga qendra Koman, ka dikë që e petë në zorë, sa ne nuk e gjenë do të me goditje me kokë. Phil Foden, Müller, Davis, Rodri. Sërishta i hap në krap për tek Mares, fiton terena, i goditja, e ndalon Hernandez. De Bruyne! Shfarë godit e dhe njëherë, pret për tjeri, njëherë ndimot nga fati për tjeri. Më pas, ishte vetë Manuel Neuer i cili e lërgon. Nabri. Kërkon, në qedër me nësë fushës, por nuk e gjenë Lewandowski, Nabri, Koman. Çfarë dribllimi? Në fakt ndonjëherë nuk e kuptoj Peterin pse ndonjëherë përpiqet të bëjë më të vështirë ndërkohë që ka hapësira për të pasuar tek Lewandowski apo tek Müller, ndërkohë që e kontrollon topin me Koman. Lewandowski. Shkojmë Lewandowski. Koman. Na bri gotitja. Jashtë, e pa besueshme. Çfarë rast ishte ai? Një rast që nuk humbet në përgjithësi. Nabri. Tenton një offside trap. Sané. Futet me këmbën e tij të majt, kërkon fut nga qendra. Müller. Koman. Müller i ka driblimet shumë të mira, por do të ishte ideal nëse do t'i kombinonte me një lojë më skuadrë, më pasime më të sakta dhe ti finalizon të në gol, jo në driblimet e tepërta të gabuara në fund. Ndeshja parë 1-3. E dyta, nëse mbaron kështu siç është, do të ketë një ndeshje të tretë. Por le të shohim Lewandowski. Çfarë goditje, jo!
Dhe shpërplasur ai top. Pa besueshme. Sa me fat tani Manchester City që krason tani tenton të kap në befasi dhe mbyllet këtu pjesa e parë 1-0, disa raste të shpërdoruara nga të dy ekipet, por gjithsesi më konkret ishte City me atë gol që shënoi shumë shpejt duke vënë vështirësi tani Peterin. Sane. Sane merë top kraun e djatë. Goretzka. Lewandowski. Tenton të fusat të top në zonë, por pasakt. Dhe bryn të kë Mahrez. Kthehet në mbrapa i për të shokët e ti të ekipit. Dhe bryn. Koman. Lewandowski. Koman dhe një ban shumë topi Peter. Pëson një fal, për lojë dhe të vazhdoj. Lewandowski sa ne ka goditjen. Kimish tani, sa ne. Nabri! Goditja është në rjetë, 1-1, barazon shifrat. Nabri i Peter, 1-1. I gjithë këj aksion edhe golin në fund erdhi nga aftësit fantastike që ka Peter për dribluar. Gjithë që ishte shumë e sakë, pastaj pasimet kërcisht ideale që sollën golin në fund. Një Bayern kërkon në të kthej rezultatin që për hirë të vërtetës ka që në pjesë parë që e kërkon, ndërsa City është reatuar ma të gol. Lewandowski. Lewandowski. Qithë një, aji është lojtar qendër, po e përdor Peter më shumë për asistues, çuditshme. Futet në zonë, sa ne. Çfarë topi, goditja. Pozicioni i pa rregullt, megjithatë priti Ederson. Dhe në atë inkuadrim. Topi takon City, tani ka një presion. Duhet ta fitoj këtë ndeshje re, ndryshe për të mbaron këtu. Topi në qendër, Gündogan, Foden, goditja befasishme. Kimish, Gnabry. Topi tek Bavareze tani në krah. Është Sané. Mund të bënd të më mirë, për gjithë si për shokët e ti të ekipit, e vanon, efto aksioni shumë. Qithë një aji me topin, Goretzka të një leon, Goretzka e hun bet, ma të pasim Phil Foden, kërkon dali para, City nuk ka shumë forca, pret të rimblidhën dhe njëherë, Walker, Mahrez, Walker, Lewandowski, Davis, Koman, Müller, pasat shumëta, Lewandowski dhe një. Tek Koman, në kraun e majtë, Koman gjithmonë e i. Kojmë tek Gnabry, do në pasat shpeshta, kërkon një finalizim sa më të sakt. Sëri të ndoj offside trap, Rej. Merë tani Rej me Manchester City, topi nuk e lejon, mbrojtësi fundit i City, ishte Diaz, ishte në falni, ishte i Bayern. 5 minuta kam betur. Shkojmë
Goretzka. Zane has it. Good tackle. Gundogan threading it through. The end product just wasn't there. Serge Gnabry and Upamecano. And that's an important intervention. The free kick decision going the way of Bayern. Sané. Oh, big chance. And the referee has pointed to the spot. And a crucial... Ka 11 metrësh nga Bruno Dias për Gnabrin, është momenti fundit, zjedh dhe Gnabrin që ta shënojnë, ky gol dhe ta qojnë finale, është penaltia fundit, shikojmë, Gnabri goditja është në finale, Peter me këtë gol në sekondën e fundit, dhe mbyllet këtu. Një anë vjen pak keq për rejnë të eliminojnë në këtë farë mënyre. Gjithsesi, ky është futbolli, urime, komplimente dhe rej për futbollin, por urime dhe Peter që është finalisti dytë që pret Rudin, tashmë Peter, Rudi është finalja në Oversport që do ta ndiqni pas pak sa të bëhen të lojtarët gati. Faleminderit. He was a threat and he worked so hard for the team as well. What a good display that was.